prezantim i Kolegjit Universitar Logos në Radio Ngjallja. Mishtë Radio Sinjallia, për shëndetje, mirë në emisionin Intervista në Logos. Intervista e ditës u sotme do të jetë me përgjegjëse në Departamentit të Gjuhës dhe Civilizimit Grek të Kolegjit Universitar Logos, zënjën Vasiliki Apostoluda. Ju falenërëm që e një pjesë se emisionit Intervista në Logos. Të nisi me pyetjen e parë, çfarë ofron Departamenti i Gjuhës dhe Civilizimit Grek në Kolegjin Universitar Logos dhe cilat janë objektivat e këtij departamenti? Përshëndetje. Gjuha Vasiliki Apostoludha dhe janë përgjegjëse e Departamentit të Gjuhës dhe Civilizimit Grek të Kolegjit Universitar Logos. Ky departament është themeluar në vitin 2018 dhe ofron programin Bachelor në Gjuhën dhe Civilizimin Grek. Objektivi kryesor i departamentit është përforcimi i gjuhës dhe kulturës greke, si dhe ofrimi i njohurive shkencore, kryesisht në fushën e gjuhësisë, filologjisë dhe historisë greke. Departamenti vë theks të veçantë në parimet metodologjike të mësimit të gjuhës greke, si gjuhë e dytë dhe huaj, si dhe në aplikimin e teknologjive të reja që të mësimit të gjuhës. Pra, qëllimi ynë është që të diplomuarit tanë të fitojnë një hurit dhe aftësit e nevojshme të cila du të lejojnë ata të vazhdojnë studimet e tyre në nivel pas universitar dhe më pas të jene gjendje të ndjekin një karjer profesionale kryesisht në fushën e arsimit dhe të përkthimit. Kusht bazë për përfshirje në një studentin në departament është zotërimi i gjuhës kreke në nivel bënjë. Me gjitha të, edhe nëse një student nuk e zotëron këtë nivel, a i mund të ndjek kurse intensive ose përfërcuese të gjuhës të cilat ofrohen nga fondacioni Logos dhe më pas të mund të integrohen plotësisht në kurikullën bazë për të përfunduar programin e studimeve. Studenti duhet të ndjek studimet tre vjeqare. Programi i studimeve është i hartuar dhe i organizuar në bazë të metodave moderne shkencore dhe pedagogjike, duke shfrytëzuar në të njëjtën kohë përvojën e profesorëve të njohur të universiteteve greke dhe duke ndjekur kështu standardet e programeve të studimeve të ngjashme të departamenteve të filologjisë greke të universiteteve greke, por edhe të departamenteve të gjuhës greke jashtë vendit. Si pas programit të studimit, kurset lëndore ndahen në kurset të përgjithshme si gjua shqipe, latine dhe angleze, por gjithashtu ofrohen edhe disa kurse hyrse si gramatika e aplikuar, analiza e tekstit, hyrje në gjusi, gramatika e greqishtes së lasht e të tjera, të cilat janë të lidhura me njëra tjetrën në atë mënyrë që të ketë një rritje progresive të shkallës së zgjerimit dhe thellimit të njohurive të marrë. Më pas, ofrojnë disa kurse specializimi, të tilla si përkthimi, mësimi i greqishtes përmes teknologjive të reja, shkrimi akademik, letërsia moderne greke, kultura dhe historia greke e të tjera. Madhi kurset e fundit që përmenda, pra kurset e specializimit synojnë në thelimin e aspekteve të ndryshme që kanë të bëjnë me gjuhën dhe civilizimin grek si dhe praktikën për kace. A janë të akredituarat të gjitha programet e studimit në departamentin tuaj? Kurikula e departamentit është e njohur dhe emiratuan ka shteti Shqiptar dhe ka kaluar licencimin e kërkuar nga Ministria Arsimit të Shqipëris për të vazhduar funksionimin dhe për të pajisur të diplomuarit me diploma të cilat do t'i bëjnë ata konkurues në tregun e punës. Për më tepër, është miratuar edhe funksionimi një programi studimi në fushën e përkëthimit, i cili do të funksionoj në në kujdesin e departamentit dhe ka marë miratimin e nevojshëm nga Ministri Arsimit të Shqipëris. Ky program pas universitar do të jetë një master profesional në studimet e përkëthimit, i cili përbohet nga Gjua Shqipe, angleze edhe greke. Besojmë se një program master në studimet e përkthimit është shumë i rëndësishëm dhe mund të ofroj shumë mundësi karriere për të diplomuarit e tij. Në mënyrë të veçantë, nëse marrim parasysh faktin se Shqipëria është aktualisht në diskutim për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, ndaj do të ketë pa tjetër nevoj për shumë përkthyes në të ardhmen. Ne ipë një informacion të shkurëtër në lidhje me pedagogët pra me stafi në departamentin të uaj. Departamenti ofron nivel të lartë studimesh, pasi stafi i ti përbëjt nga profesor të njohur, si nga Shqipëria, ashtu edhe nga Grishia, të cilët ka një pun të pasur kërkimore dhe mësimore për lëndët që ata japin. Sa i përket profesorve vizitorë, kemi e, disa bashkëpunime me Universitetin Aristoteltës e Lanikut, me Universitetin Demokritus të Trakës, me Universitetin e Macedonisë përëndimore, e të tjera. Profesorët e këtyre institucioneve e vizitojnë shumë shpesh kolegjën Universitar logos duke e mbështetur atë me leksionet që ofrojnë. Gjithashtu, pedagogët tanë, ata të përhershëm për edhe ata me kohë të pieshme, kujdesen vazhdimisht për formimin e tyre akademik. Kështu ata marim pjesë në seminare trajnuese, marim pjesë në konferenca ku prezentojnë punën që bëhet pran logos dhe kujdesen edhe për zhvillimin e tyre personal, në aspektin kërkimor, por edhe mësimor. Madje në këtë pik, duat të theksoj se pedagogot e departamentit përpichen sistematikisht të përfshin studentët në veprimtari kërkimore, pasi një nga synimet e departamentit është që studentët tanë të bëhen studiues dhe të promovojnë kërkimin në Shqipëri. Një pyetje tjetër lidhet edhe me infrastrukturën, që shpesh është një mbështetje shumë e mirë e punës së stafit për të rritur dhe të nxjerrë cilësinë e studentëve. Sa efikase është kjo infrastrukturë? Departamenti dhe rrjedhimisht edhe Kolegji Universitar Logos u ofron studentëve të gjithë infrastrukturën e duhur, e cila e ndihmojnë ata të përfundojnë me sukses studimet e tyre. Gjithashtu, duhet të përmendim se shumë studentë marrin bursa për të vazhduar studimet e tyre. Sa i përket infrastrukturës, konkretisht në departamentin e gjuhës dhe civilizimit e grek, një nga prioritetet tona është pasurimi i vazhdueshëm i bibliotekës. Për momentin, biblioteka Logos përmban një mori libra shkencor, fjallor me vepra letrare në greqisht, të cilët janë një burim shumë i rëndësishëm për studentët dhe do të ndihmojnë ata të konkretizojnë studimet e tyre. Konkretisht, e biblioteka përmban rreth 1772 tituj që lidhen me gjuhën dhe letërsinë, nga të cilët 453 janë në gjuhën greke cilët janë marrëveshjet apo bashkëpunimet që keni me shkëmbime përvoja, është projekte është dhe dhe primtarisht të tjera si ato informuese, trenuese me aktor të tjera universitarë. Departamenti të regon interes të madhë për qështjet e bashkëpunimit me universitete dhe organizatat të tjera. Si që e përmenda edhe më parë, kemi shumë profesor vizitor nga universitetet greke, si Universiteti Aristotel i Selanikut, Universiteti Demokritus i Trakës, dhe Universiteti i Macedonisë Perëndimore. Gjithashtu, kemi bashkëpunim edhe në përmjet programit Erasmus me Universitetin Demokritur të Trakës. Për shembu, vitin e kaluar, 4 profesor të Universiteti Demokritus të Trakës vizituan Universitetin ton për të mbajtur leksione të hapura për studentët dhe publikun e gjerë. Gjithashtu, Kolegju Universitar Logos ka një bashkëpunim të vazhdueshëm me Universitetin Shtetëror të Tiranës dhe konkretisht me Departamentin e Gjuhës Greke. Si shembul, dua të përmend se në tre vitet e fundit, të dy departamentet, pra Departamenti i Gjuhës Greke të Kolegjit Universitar Logos dhe Departamenti i Gjuhës Greke të Universitetit të Tiranës, kanë punuar së bashku për organizimin e ditës ndërkombëtare të gjuhës greke, ku janë ftuar shkencëtar të shquar për të mbajtur leksione dhe për të festuar në mënyrë të përbashkët këtë ditë shumë të rëndësishme. Gjithashtu bashkunojme edhe me shkollat kishtare, ku nëzën si tanë mund të zhvillojnë praktikën mësimore. Përveç shkollave, bashkunojme edhe me organizatat të tjera, të tila si muze, ku studentët ndonjëherë mund të zhvillojnë praktikën mësimore. E në fund të intervistës, doja të pyesja, cilat janë përfitimet që do të mërë të një maturant apo student duke aplikuar në programet të tuajat të studimit? Përfitimet që mund të marrë një student që do të studioj në degën e gjuhës greke, janë të shumëta. A do të fitoj një hurit dhe aftësit bazë në gjuhësi, filologji, histori dhe sigurisht në mësimin e gjuhës greke, do të përsos një hurit e ti të greqishtes, Dhe kështu do të bëhet një diplomuar konkurues kur të hyjë në tregun e punës. Ai do të mund të vazhdojë studimet në nivel pasuniversitar dhe më pas të ndjek një karrierë profesionale në fushën e arsimit dhe të përkthimit. Një mbështetje shumë e rëndësishme që u japim studentëve tan, pra një mbështetje shtesë, është zhvillimi i njohurive në lidhje me aplikimin e teknologjive të reja në mësimin e gjuhës, në përgjithësi, në përkthim dhe në kulturë. Gjithashtu, diçka shumë e rëndësishme që do të fitojnë të diplomuar të departamentit është se ata do të bëhen vetë studiues. Objektivi kryesor i departamentit është përfshirja e studentëve në aktivitete kërkimore në kuadër të kurseve lëndore të ndryshme të studimeve universitare, në mënyrë që, kur të diplomohen, të bëhen vetë studiues të pavarur. Konkretisht, do të përmendim një shembul. Të diplomuarit e brezit të partë të departamentit punuan për krijimin e një fjalorit të ndërsilë të gjurës Shqipe. Dë me than, ata zhvilluan një mjetë kërkimor bazuar në mjetin përkatës kërkimor që ishte krijuar për gjuon greke i cili u zhvillua për nevojat aktuale kërkimore të gjuhës Shqipe. Kur të përfëndoj këj fjalor, do të jetë një kryimi departamentit dhe grupit të atyre studentve që kam punuar për të, por një kosisht do të jetë i hapur dhe i aksesueshëm për shdo studiues të gjuhës Shqipe. Në mbyllje, dëshiroj të i referohem sërish programit pas universitar që do të njës vitin e ardhëshëm, Masteri profesional në studimet e përkëthimit, i cili besojmë se do t'u ofroj shumë rrugë profesionale atyre që do të zgjedhin atë, pas janë të përfshira më shumë se një gju, pra gju angleze, që tash më shlingua franga e koson, gjua shqipe sigurisht, por edhe gjua greke. Pra, në kuadrin e diskutimeve të përgjithshme për antarësimin e Shqipëris në bashkimin e Europian, besojmë se të diplomuarit e një masteri në studimet e përkëthimit do të jenë pa tjetër të dobishëm në të ardhmen dhe do të mund të bëhen përkëthyes profesionist. Ju falenderoj, unë uroj që të kontaktojmë sërish gjatë viti të ri akademik për të folur për vazhdimësin dhe surin e punës suaj në Kolegjin Universitar Logos, Miruta Kofshe. Mishë Radio Sëngjallia, ndo që një intervjist të shkurëtër të zhvilluar me përgjise në Departamentit të Gjuhës dhe Civilizimit Grek të Kolegjit Universitar Logos, Vasiliki Apostoluda, të cilën e përkseu pedagogja i gjuhës greke në Kolegjin Universitar Logos, Aida Zoto. Ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit Intervista në Logos, do të dëgjohemi sërish në intervista të tjera. Dëgjuat, prezentim i Kolegjit Universitar Logos në Radio Ngjallja.